Kosova rrezikon të futet në kolaps energjetike si problem shumë serioz, e sheh edhe kryetari Obiliçit Xhafer Gashi. Njeriu që udhëheq me komunën ku po paraqiten probleme, thotë se ajo pjesë është zonë e interesit nacional. Vlerëson se procesi i shpronësimit në atë pjesë ka qenë i tejzgjatur, ndërsa shprehet se janë institucionet e nivelit qendror që duhet të gjejnë një zgjidhje sa më të shpejtë. Është problem sa përket çështës së zhvendosjes, pse ajo konsiderohet si zhvendosje dhunshme. Pastaj unë mendoj se ka qenë si proces i ngandalsuar, me që është kompani publike, pronari është qeveria, dhe në këtë rast për implementimin e vlerësimit të asaj zone, të asetur në atë zonë, ose inventarizimin asaj zone, e ka pas përgjithësi KEKO, dhe kjo ka vazhdu me vitet e tëra që nuk është përbyllë si proces. Pastaj është çështja e punësimit, që në kompenzim të kësaj që po i bëhet zhvendosje, ke mundësi punësimi e ata banorë, është çështja e vlerësimit të pronës së tyre, që ata konsiderojnë që është jashtë çdo normale dhe nuk janë të kënaqur me vlerën që ofron KEKO në këtë rast. Dhe këtu janë probleme. Ka folur edhe për projektin Kosova e Re, thotë se komuna e Obiliçit është konsultuar shumë vonë për këtë. Realisht ka pas ngecë në këtë drejtim, edhe neve kam pas me një takim muajin e kaluar për herë të parë me ekspertët të cilët kanë ardhur tipin studimin e fizibilitetit të lumeve dhe konfiguracionit ku do të vendoset, po kanë kërkuar që të nënshuhet një memorandum këtë rast. Ne nuk kemi pranuar të nënshuhet memorandumi. Arsyet janë të shumta, sepse një projekt i cili pothuajse para 3 vite është filluar, mas 3 vite ka ardhur memorandumi në komunë. Gashi, që vjen nga radhët e AK-s, bën të ditur se sërish do të jetë kandidat për kryetar të Obiliçit. Thotë se është propozuar nga niveli qendror, ndonëse nuk ishte ndërmendur kandidimin.